Vladimir Putin nuk e përfili i paralemrimin që ja bëri si mësafir në Moskë, kur i tha të mos prek Ukrajinon. Andaj kancelari Gjerman me njëherë agoj kur lideri Rusë e shpalli pavarsin e dy teritorëve të vandit, fqin. Reagimi është ekonomik. Kjo të teknike, mirë po është hapi nevajshëm administrativ, ashtu që të mos këtë të rëtëfikim të gazë dhe pa të rëtëfikim, rrjeda verjore dhe, dhe nuk mund të funksionalizohet. Në mbështetit e Ukrajinës dhe kundë u shprej dhe kryministri Britaring Boris Johnson, i cili i pari vendosi i sankcionën në për Moskën. Sot, mbretëria e bashkuar po sankcionon 5 bankat ruse, një po ashtu po sankcionojmë trendi vid me të ardhurat të larta. Blokajta ekonomike të ashpra pra edhe shtetet antare të bashkimit evropian, dhe risa sekretari i përgjithë shëmi NATO-s vlerësoj këtë moment si më të rezikë shmin për sigurin e Evropë. Has now... Moska tani ka lëvizur për pjeket e fshehta për të destabilizuar Ukrajinën për veprimet të hapura ushtarake. Kjo është një përshkallzim serios nga Rusia dhe shkelje flagrante e ligjit nërkomtar. Presidenti Amerikan Joe Biden pralimroj të hënën brëma masa të ashtë prandaj Rusis, por të martën nuk pati reagime. Sekretari Antoni Blinken e ka të caktuar një takim me homologën rusë Sergej Lavrov me 24 shkurt në Francë.